Më shumë aktivitete sot në vend shënohet dita e vëlezërve Kirili dhe Metodi. 24 maj është dita kushtuar vëlezërve slavë shën Kirilit dhe Metodit, të cilët njihen si iluminist, krijues të alfabetit dhe gramatikës dhe për veprën e tyre misionare për mësimin e shkrim-leximit. Presidentja Gordana Siljanovska-Dapkova në Orim ka dëshiruar që qytetarët festën ta kalojnë me shëndet, dashuri dhe harmoni, të mbushur me gëzim e lumturi. Kiril Bill Sovek. Fal tyre, popujt slav patën mundësin të zhvillojnë shpirtëroren, kulturën, arsimin, shkencën e tyre, si identiteti gjuhësor dhe kulturor Macedonas, ashtu edhe botkuptimi dhe kozmopolitizmi, bazohen në punën dhe arritjet e tyre dhe në filantropinë e tyre. Historia e Europës dhe e botës nuk ka shumë shembuj të njerëzve të tillë me ndikim që kanë lënë gjurmë në kohën e tyre. Kryeministri Tala Xhaferi në urimin e tij thotë se festa e sotme e dyfisht kërkon këmbgulje dhe besim në shkencë dhe arsim, si qytet kryesor të zhvillimit të një shteti bashkëkohor dhe europian, ashtu si dëshirojmë dhe synojmë të gjithë të jetë Republika e Maqedonisë së Veriut. Një rol të tillë udhëheqës në këtë proces i ka hi Universiteti të Parë Shtetëror Shën Kirili dhe Metodi, një nga shtyllat e shtetësisë maqedonase, dhe juve si vazhdues, si trashëgimtar aktual, ashtu edhe të ardhshëm, të veprës iluministe të vëlezërve të shenjtë Kirili dhe Metodi. Një delegacion shtetëror dhe kishtari kryesuar nga presidentja Gordana Siljanovska për kremtimin e festës së 24 majit ndodhet në Rom.